teatri Oda në Prishtinë mbrëmjen e së mërkurës solli një koncert në kuadër të javës së krenarisë nga artisti i njohur për muzikën e tij eksperimentale pop Astrid Ismaili, ku përmes këngës eksploron transformimin, bukurinë dhe seksualitetin. Diçka nëse e përmizojmë seksualitetin tanë, diçka që nuhat e të shiohet, diçka që jetë, diçka që merë, diçka e ambël, diçka e bukur. Krejt bota, edhe djendë, edhe qikat, për të ranohen mas me jetë. Astriti në Prishtinë performoi albumin e tij Lulja e parë, albumi shkruar nga këndvështrimi i lulës së parë në botë, bimë e cila kaloi tranzicionin shpirtëror e fizik për të përshtatur në shoqëri dhe sukses. Ndërkaq, Astriti u shpreh shumë i lumtur për performancën dhe erdhi me kritika për muzikën komerciale që po e kaplon Prishtinën. Sa të kom performu një koncert që është muzika e albumit tem Lulja e Parës dhe First Flower që ka dalë në qershor, në shkurt të këti viti, edhe publiku e priti shumë mirë, unë jom knaqë, unë vetë jom Prishtinës edhe sarë performojnë Prishtinë, knaqë në shumë edhe në ka arë te për mirë që publiku ka kënu bashkë me mu, ka këci bashkë me mu edhe shpresoj që ka kalu mirë. Prishtina është qytet shumë i veçantë edhe për mallësinë e saj, në fakt është ka gjë mirë kur të vjen puna te muzika dhe te arti, po kish mujt nashta me pas ma shumë për kraje për skenën alternative edhe muzikën jo komerciale. Apo më tregon a kemi me po ma shpesh Astritin në Kosovë, në Prishtinë, me performanca ma të shumë ta? Shpresaj, shumë kom qef me ardhë dhe gjithmonë, veç therëm një adhone vijë. Për të shijuar koncertin, u mblodhën shumë të rinj, ndërta dhe këngëtari i njohur Shpadeda, i cili tha se ajo çfarë dallon Astritin, njëkohësisht shokun e tij, është guximi dhe puna eksperimentale. Performansa ke shumë fantastike, unë Astritin e kom përthuj se si vlo e kom shumë të ofër, të një shumë moti. Astriti është një artist, muj me thonë, multidimensional, me shumë sukses, unë jom gëzu shumë që e ka pas këtë performansat Prishtinë dhe kanë mujtë dhe njerës Prishtinë me po ato shka e bon Astriti, më gëzon shumë suksesi ti, për ndryshë për ata që se din, Astriti e ka bo edhe coverin albumit e më parë, fotografin, të që e një shumë mati dhe sot jom shumë, po më pëlqej shumë performansa, keni energji arzakonshme në sol, besesë nëse keni qenë edhe ju e keni po. Qka mungon realitet dhe qka du të më marrë shemë për Astriti, është guximi me njëk, qka ti besën dhe qka ti menon që është mirë, edhe jo veç me pas guximin, po edhe me bo shumë punë. Unë e një Astritin punon te për shumë, nuk arrije, dhe më dhonë, sukses që ka Astriti nuk arrije për asështë, ku ti interesan, unë i më lumtuj, ka disa punë shumë interesante, shtu që në qka do që të bojnë kryus, nuk ka lidhe në qfar rrujme, është të rëndësishme me pas guxim, edhe me i besu vetës me bo që do që ti menon. Astriti e bon që ato prej kurën e moj men, edhe shemë shumë i mirë që shdu të me bo që atësa. Në e mujnë aherë me po nështë anaj bashkëpunim, anaj eksperiment me Shpadedës edhe Astritit? Nuk e di, nuk... A kini mendu në aherë? Qëre, që është interesant me Astritit nështë se mund është bashkëpunu, tash është multidimensional artist, dhe më dhonë mund është shkatë bjenë menë me bashkëpunu, unë e kësha po shumë qef edhe aje di që po shumë qef, që që nuk e di në të ardhën, njëna të hapën të dytë, po për momentin aje është atë janë këtu, njëna dytë bezi, po gjithë shysh, dhe më thonë, këna pas biseda, më veç tashë njëherë këna bashkëpunu, këvert albumi temë të parë mulla, pare ka buo fotografin, e ardhënja nuk e dijet, une me shumë dëshirë shka bashkëpunu në atë.
kujtojmë se muaji qershor njihet si muaji i krenarisë në të gjithë botën për komunitetin LGBTQ+, i cili do sjell aktivitete dhe koncerte të shumta për vetëdijen dhe lirinë e shoqërisë në Kosovë.